Me 16 dhe 19 djetë, Shqipëria mpret në Air Albania, Çekin dhe Ukrainën, teksa dy duelet janë të fundit dhe vendimtare për klasifikimin e grupit B1 dhe për mbushje në objektivave. Trajneri kombëtares Silvinho ka publikuar edhe listën me lojtarët që ka thirrur për këto dy përballje shumë të rëndësishme për Shqipërinë. Në port, Silvinho ka thirrur Thomas Strakoshen, Elhan Kastratin, Alen Sherin, Simon Simonin. Në mbrojtje, Ivan Balliun, Elseid Hysajn, Mario Mitaj, Andi Hadroj, Ardian Ismaili, Berat Gjimshiti, Arlinda Jeti, Enea Mihaj, Marash Kumbula. Në mesfush, Ylber Ramadani, Amira Brashi, Qazim Laçi, Kristian Aslani, Feta Fetaj, Jasir Asani, Taulan Seferi, Nedim Bajrami, Arber Hoxha dhe Kejdi Bare. Në sulm, Silvinho ka thirrur Ernest Muçin, Indrit Tucin, Mirlin Dakun, Myrto Uzunin dhe rikthehet pas një dëmtimi edhe Rej Manaj. Këto janë futbolistët të cilët Silvinho ka thirrur dhe të cilve do të besoj përballjen me Çekin dhe Ukrainën, pra që janë dhe dy përballjet e fundit të jetë rëndësishme për Shqipërinë. Me 6 pikë ai sa ka dhe Gjorgjia e vendit dytë, kombëtarja ndodhet në vendin e tretë duke lënë pas Ukrainën me 4 pikë, ndërkohë që kryeson grupin ton Çekia me 7 pikë. Grumbullimi i lojtarëve do të nisë që të dielën në Tiranë me futbollistët që përfundojnë më herët impenjimet në skuadrat e tyre, ndërsa përgatitjet zyrtare do të nisin ditën e hënë.